Kandidati e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, ka bashkëbiseduar me qindra gra të një biznesi të madh fason në qytet për të folur mbi projektin e punësimit, rritjes së pagave dhe përmirësimin e kushteve të punës. Duma tha se bashkia do të ketë një fond të veçantë, i cili do të paguajë sigurimet e të rinjve dhe grave kryefamiliare. Për të rinjt, për disa gra që e mbajnë familjen vetme, do ketë një subvencion, një fond për paketën e sigurimeve që bashkia t'ju subvencionoj dhe juve të mund t'ju rritet rroga. Punësimi është situata e parë që ne gjithë duhet kemi njësh, sepse është problemi dhe nëna e gjithë qijave, pa punësia. Si pas kandidatës demokrate, ky fond do të rrisë punësimin të këtërin dhe gratë në qytet me pagë dhe kushte më të mira pune. Fondi i garancisë do të paguaj paketën e sigurimeve dhe ato para do t'i shtohen rrogës e punojzve. Duma shtoj gjithashtu se bashkia do të ul taksat me 30% duke hapur më shumë mundësi për punësim në qytetë.